Njëndër artistët më të mëdhenj modern është Adriana Matoshi, e cila do të jetë paharruar dhe njëndër më të shuarat. Si një artiste e formësuar dhe e njohur në botën moderne, Adriana ka dhënë më së shumti për këtë fush. Subscribe kanalin Shqipëfy që të sillet reate fundet nga show Bizi Vendor. Adriana Matoshi, për publikun e njohur, është edhe përmes rolit simpatik të Sasas në O Samir. Ka treguar se jeta e saj është mjaft interesante. Ajo jeton me fëmijë dhe prindërit e saj në Prishtinë, pas janë zhvendosur nga qyteti i Gjilanit. Adriana Matoshi na ka njoftuar me babain e saj, njeriu pa të cilin thotë se nuk mundet.